Mbrëmje dhe mirësevini në këtë hapësirë të drejtë për drejtë informative në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet e ditës së sotme. Fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Policia e Gjirokastrës zbuloi se i moshuari Faik Ajdini, i cili u gjeti pa jetë në një porrua të fshatit Xhapokik në Memalia, u vran nga fqinjët e tij se dyshonin se u vodhi disa dronja. Autori 23 vjeçar kërkohej nga 6 shkurti për trafik kokaina. Parakalimi i gabuar, i cili është bërë shkak për thyerjen e pasqyrës së një Audi A8 ka çuar në përplasje fizike në rreth rrotullimin e Tegut. Dy vajza kanë fërkuar mjetet e tyre dhe më pas kanë thirrur në ndihmë të afërmit që janë përplasur me sende të forta. Njëri prej djemve ka mbetur i plagosur dhe është dërguar në spital. Dy gra kineze drejtonin në Tiranë një rrjet prostitucioni me vajza nga Kina dhe Filipine, të cilat i dhunonin dhe i shantazhonin nëse kërkonin të tërhiqeshin. Policia zbuloi bazën, një apartament pranë prokurorisë së Tiranës, arrestoi njërën nga tutoret dhe shpalli në kërkim një tjetër, e cila në një rast mori 15.000 euro për lirinë e një vajze. Drejtësia në Kosovë akuzon për trafikim të qenieve njerëzore pronarin e klubeve të striptizmit në Shqipëri dhe Kosovë, Do Derica, i cili u arrestua në Durrës. Gjykata e Prishtinës i ka caktuar arrest, ndërsa Report TV mëson se është denoncuar nga një grup balerina shqiptare dhe të huaja se i mori në kufi në mënyrë të paligjshme. Ëndra për të patur shtëpinë e tyre ka arritur numrin e qytetarëve që marrin kredi për banesë dhe pse çmimi i një apartamenti vjen gjithnjëherë në rritje. Sipas Bankës së Shqipërisë, 67% e kredive në 6 muajt e parë të këtij viti ka qenë për blerje shtëpie. Memoriali i Gjergj Kastriotit në Lezhë është ndër më të vizituarit nga të huaj dhe shqiptarët e Kosovës. Në 7 mujorin e parë të këtij viti, vendvarrimi i Skënderbeut është vizituar nga 15.000 turistë, ku dominojnë holandezët. Dorëshkrime, shënime, ide dhe mendimet e hedhura në letër të Ismail Kadares do të ruhen në Shqipëri në një pavion të veçantë tek Arkiva e Shtetit. Familjarët e kanë dorëzuar për ruajtje, administrim, restaurim dhe digitalizim të gjithë koleksionin e tij letrar.